89% e rreth 42.000 maturantëve kanë kaluar në provimin me zgjedhje. Në këtë proces pati disa të rinj që nuk e gjetën emër në listën e rezultateve të publikuara nga Ministria e Arsimit, po për ta nuk do të ketë asnjë pengesë në plotësimin e formularit A2. Të paktën këtë garanci ka dhënë Agjencia Kombëtare e Provimeve. Drejtoria Rezana Vrapi sqaron për Vision Plus se çfarë do të bëhet me këta të rinj. Kemi një grup maturantësh, të cilët nuk e kanë gjetur notën e tyre kur kanë kërkuar në faqen e internetit, qoftë masit, qoftë AKP-s. Arsyet janë teknike e para, dhe me thëmë mund këtë patur gabime në vendosjen e barkodeve nga ana e sekretuesve. Arsyet tjetër mund tjetë edhe arsyet të dyshimeve që mund kënë lindu për shkak të kopjeve nëse ka patur të tillën. Për t'i qetësuar këtë grup maturantësh që nuk ka asnjë arsye penalizimi, e cili do të marrë rezultatin e tyre, se nuk duam që të kemi përplasje me shpalljen ndërkohë të regjistrimeve për A2-shin. Ndërsa për degut e studimit, Vrapi shpjegon se do të bëhet sipas rregullave të përcaktuara. Formulari A2 lidhet drejt për së drejti me daljen e një vendimi të Këshillit të Ministrave në lidhje me kuotat e universiteteve, ku Ministria bën propozimet dhe më pas ato marrin një miratim. Ne jemi në pritje nga momenti në moment për miratimin e kësaj VKM-je dhe në momentin që miratohet, në atë qasë neve bëjmë përgatitjet tona për hedhjen e të gjitha programeve të studimit në sistem dhe kuotave përkatëse. Këtë vit lënda e filozofisë kishte rezultatet më të mira duke u vlerësuar me notën 10 rreth 270 maturantë.